Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kryeministri Albin Kurti ka pritur në takim përfaqësuesin e posaçëm të Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Për më shumë informacione do të lidhemi drejt për drejt me kolegën tonë Arlinda Sejda, e cila është duke e përcjell këtë ngjarje. Përshëndetje Arlinda, dhe a ditë se çfarë është diskutuar në këtë takim dhe a priten edhe takime të tjera? Përshëndetje një omza për ty dhe shikuesit e RTK-s, por në fakt një takim i kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe përfaqësuesit të posaçëm të Bashkimit Evropian për dialog Kosovë-Serbi ka nisur diku rreth orës 9:30 të mëngjesit në ndërtesën e qeverisë, mirëpo detajet të tjera rreth këtij takimi dhe se çfarë do të bisedohet aty deri në këto momente nuk kemi, megjithse takimi është akoma duke vazhduar. Jo, zyrtarisht kemi mësuar se zotri Lajçak do të takohet edhe me zëvendës kryeministrin e parë për integrim evropian dhe dialog, Besnik Bislimin. Besoj që gjatë ditës do të kuptojmë detaje të tjera për të informuar edhe shikuesit se çfarë do del nga ky takim i përbashkët mes Kurti Lajçak. Arlinda, të falënderit për gjitha këto informacione, unë të uroj punë të mbarë, e nga Prishtina shkojmë në Bruxelles. Grupi punues në kuadër të Këshillit Evropian sot i nis procedurat për liberalizimin e vizave. Futja Kosovës në agjendë nga presidenca çeke po shihet si hap shumë i rëndësishëm dhe pozitiv. Për më shumë informacione, do të lidhemi drejt për drejt me kolegën Gjeraqina Tuhina. Përshëndetje Gjeraqina, dhe a pritet ndonjë vendim nga Këshilli i Evropës për çështjen e liberalizimit të vizave? Përshëndetje Njomza, është hera e parë që grupi punues për viza e trajton rekomandimin e Komisionit Evropian i vitit 2016, përkatësisht vitit 2018 për liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës, andaj vetë ky fakt është shenjë inkurajuese me që asnjëherë për këto 6 apo 4 vitet e fundit nuk është trajtuar në këtë nivel rekomandimi për heqjen e regjimit të vizave. Natyrisht vendime nuk ka gjatë ditës së sotme, me që është diskutimi i parë, leximi i parë, ku do përfshihet edhe raporti i përditësuar i Komisionit Evropian, për të cilin kemi raportuar javën e kaluar, ku Komisioni Evropian e ka konfirmuar edhe njëherë se rekomandimi për heqjen e vizave mbetet fuqishëm valid. Komisioni Evropian edhe dje gjatë publikimit të raportit vjetor për Kosovën e ka cilësuar si urgjente çështjen e heqjes së vizave dhe ka kërkuar nga Këshilli i BE-s që të merret me urgjencë në lidhje me këtë çështje. Takimi i sotëm dohet në të vërtetë takimi i parë ku përfaqësuesit e shteteve anëtare të Bashkimit Evropian do të shprehin qëndrimin e tyre në lidhje me liberalizimin e vizave, ndërsa për presidencën çeke do jetë ky rast që të shihet nëse ekziston shumica e kualifikuar e domosdoshme për të quar dosjen përpara. Shumica e kualifikuar është 55% i shteteve anëtare të Bashkimit Evropian e që reflektojnë 65% të popullatës së përgjithshme të BE-s. Atmosfera e sotme do të determinoj edhe vazhdën e procedurave në rastin më ideal, nëse shihet se ka disponim të shtetet antare që të qohet tutje kjo dosje, se ekziston shumica e kualifikuar, atër do të përfshihen Parlamenti Evropian, Komisioni Evropian dhe në fund edhe Këshilli i BE-s që voton jep vulin e fundit politike dhe idealisht të gjitha procedurat do të duhej të përfundonin deri në fund të këtij viti. Gjeraqina, të faleminderit për gjitha këto informacione, presim lajmet mira nga Brukseli. Ndërkohë të nderuar shikues, tani do të lidhemi drejt për drejt me konferencën e paralajmëruar nga Sindikata e Bashkuara Arsimit Shkencës dhe Kulturës. Prap, zbashk do të jetë i obliguar të respektoj kontratën, sepse është njëra nga paljet në shkruese. Të nderuara medje, duat shtoj se me rastin e pezullimit të greves, kemi pritur që qeveria dhe ministria e arsimit në veçanti të dërgojnë mesazhe urimi e mirëkuptimi, por ata vazhduan angazhimet për ta goditur zbashkun dhe sindikata të tjera me mos ndalesën institucionale të kuotës së antarësisë që është përcaktuar dhe është obligative me ligjin e organizimit sindikal, e po ashtu kërkuan që
edhe pse jemi të riregjistruar, edhe pse kemi plotësuar gjithë dokumentacionin që e ka lyp Ministria Gjetse, ata e zbuluan edhe një qeshtje duke kërkuar që Antarësia e Zbashkut dhe sindikata të tjera të regjistrohet në e Kosova, me shpresën e qeverisë mbase që Antarësia do të hezitoj të bëjë këte, dhe pasaj qeveria duke e parë se ne e Kosova mungojnë të antarësurit, do të deklarohej se sindikatat nuk kanë antarësi të regjistruar dhe edhe madje do të thoshin se nuk ekzistojnë. Por, edhe kjo u shkoj hëq, sepse Antarësia e Zbashkut, që është shembull i shkëlqyer unitetit, vazhdoi dhe vazhdon të regjistrohet edhe në Kosova, e po ashtu, për të arrujtur si pas ligjit statutin e antarit, është duke mbledhur kuotën në për institucionet arsimore të tjera, të cilën shumë do ta deponojnë në kryetoret e shoqatave, në gjirollogaritë të sindikatës së shkollës, apo institucionave tjera arsimore të universitetit të kulturës e tjera. Qeveria duhet ndalë këto shkelje të ligjeve ekzistuese dhe goditjet ndaj sindikatave, sepse Zbashku nuk kanë arritur të lëndojnë e përqajnë, asë në të kaluarën nuk do të arrinë asë së detutje. Qeveria duhet të ullet me sindikata dhe të punoj për të pasur dialog e për të arritur marveshje për kërkesat legjitime të sindikatave. Pro, media të ndëruara e thash atë që e thot kontrata, këtë të shtu nuk do të ketë mësim, mirë po Zbashku, si që pat e ka treguar vazhdimisht atë atmosferën e dialogut të mrendshëm, atmosferën e të drejtës së individëve, për ta thënë vërtetën, ne nuk po urdhërojmë, ne antarësisë po i tregojmë se kontrata e thot një gjë të tillë, duke pritur që javën e ardhshme do të kemi takime. Ndonjë mësimdhënës gjatë vitit shkollor, unë e besoj të gjithë mësimdhënësit, por pa urdhëra, pa presione, ata si në të kaluarën, si kur vitin e kaluar që ishte puna e Covidit, si kur tani ata do të gjejnë mënyra bashkë me shkollat, bashkë me koordinatorët e cilësis, bashkë me DKA-t që të bëjnë të pamundurën për të realizuar plan programin për vitin shkollor, por jo me presione, jo duke shkelur qeveria vazhdimisht kontratën, por dhe ligjet. Pra edhe njerë po them, edhe kryesia sot dhe analizoj situatën dhe u marëm vesh që ne ta respektojmë kontratën kolektive, nenin 34.8, që ne nënkupton se këtë të shtunë nuk do të ketë orë plotësuese për greven. Me shpresë se javën e ardhshme të gjitha palët do të ulen, media të ndëruar ju e keni pa dhe asociacioni komunave ka dhënë versionin e vetë, ne nuk e kemi analizu shumë sepse nuk na është drejtuar neve po mashtit, ka edhe kësa jo, dhe këtë pashtu kanë një ide të tyre, prindrit e dini edhe gjatë greves kanë deklaruar prerazi se nuk pranojnë që orët e humbura në greve të zavendësohen të shtunave, ne i kuptojmë prind nga se me të shtunat prishet çdo organizim familjar, çdo planifikim që vikendin ta kenë bashkë me fëmijët e tyre. Uroj që zonja Nagovci t'i lejë natët, t'i lejë deklaratat nxitëse, të ullet me Zbashkun dhe të tjiret dhe ne jemi të gaqen bashkë me kolegët më simlëncë ta gjejmë mënyrën më të mirë, të alem pavarësin mësuzve të Kosovës e ata do të realizojnë planin programin ashtu si duhet. Pra, kjo ishte në përgjithësi, nëse ka pytje e një të lirë të më bëni mu, po adhantarëve të krysis, po thëmë kam derin sot që jam edhe me Bardhin, që është universiteteve, zonjën Vjollca po e njeni si nënkrytare, këtu është Hanifja që është shkolla të mesme dhe kolegu im i nderuar Blerim që është i arsimit fillor, pra që e kemi quajtur me gjuhën popullore. Urna gazetare i nderuar. Gazetare i nderuar, këtë kundërshtinë e jep kontrata kolektive. Të ndëruar shikues, ishim drejt për drejt me një konferencë të Zbashkut ku i bë thirrje qeverisë për bashkëpunim pas orëve të humbura gjatë grevës. E ne vazhdojmë me lajmet. Në selinë e NATO-s është mbajtur takimi i radhës i grupit të kontaktit për mbrojtjen e Ukrainës, i organizuar dhe udhëhequr nga sekretari i mbrojtjes së Shteteve të Bashkuara të Amerikës Lloyd Austin III. Në mesin e mbi 50 vendeve pjesëmarrëse në këtë takim ishte edhe delegacioni i Republikës së Kosovës i kryesuar
nga zëvendës komandanti FSK-s General Majori Enver Cikaqi, i shoqëruar nga shefi i kabinetit të ministrit të mbrojtjes Kolonel Hasan Hoxha dhe përfaqësuesi i Kosovës për marrëdhëniet me NATO-n ambasadore Astrid Zemaj. Autoritetet në Kosovë, presidentja Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti dje kanë pranuar raportin e progresit nga shefi zyrës së BE-s Thomas Sonjog. Presidentja Osmani ka ritheksuar për kushtimin e institucioneve të Kosovës për antarësim në bashkimin evropian si prioritet shtetror i vendit. Ndërsa kryeministri Albin Kurti ka thënë se vendi ka shënuar progres në shumë fusha. Ai ka deklaruar se Kosova ka filluar përgatitjet për të aplikuar për antarësim në bashkim evropian. Raporti i Komisionit Evropian për vitin 2022 u është dorëzuar institucioneve të vendit. Ky raport u dorëzua nga shefi i zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Thomas Sonjog, fillimisht në presidencë e pastaj në qeveri. Me këtë rast, presidentja Vjosa Osmani tha se Republika e Kosovës formalisht do të aplikoj për antarësim në bashkim evropian, duke theksuar nevojën e përshpejtimit të këtij procesi, si dhe nevojën urgjente të përmbylljes së procesit të liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës. Në këtë drejtim, ajo ka përmendur hapat konkret të ndërmarra nga institucionet vendore për forcimin e sundimit të ligjit, demokracisë dhe të drejtave të njeriut. Ndërsa kryeministri Albin Kurti në konferencën për media tha se raporti e përgëzon Kosovën për stabilitetin dhe qëndrueshmërinë politike. Kemi rritur luftën kundër korrupsionit, e cila deri tani ka rezultuar në më shumë se 780 operacione policore kundër krimeve ekonomike dhe të korrupsionit, me më shumë se 2200 persona të arrestuar, prej të cilëve afër 300 zyrtar shtetror e 68 grupe kriminale janë shkatruar dhe janë konfiskuar 1.7 ton drogë. Janë shkatruar 5 laboratore të drogës dhe janë mbyllur 11 rrugë ilegale në veri të vendit. Sa i përket kritereve ekonomike, ekonomia konkurruese dhe zhvillimi ekonomik janë para kushte për mirëqenje më të mirë për qytetarë, por dhe kriteri rëndësishëm në avancimin drejt bashkimit evropian. Me një qeverisje të mirë të drejtë zhvillimore, po ofrojmë një klim të përshtatshme të bërit biznes. Ambasadori i BE-s në Kosovë, Thomas Sonjog, ka theksuar se raporti si vjetëm i Këshillit e Evropës një progresin e përgjithshëm të Kosovës, veçanërisht në sundimin e ligjit. Thank you, Mr. Prime Minister. Kosova ka shënuar progres në shumë fusha, në media, në fushën sociale, në punësim, dogana, një ndryshim i vogël pozitiv është vërejtur edhe në sektorin energjetik, por vazhdon të mbetet breng furnizimi me energji elektrike. Kosova ka implementuar edhe disa akte legislative që janë të rëndësishme për qytetarët dhe BE-n, por ne rekomandojmë që të përmirësohet fusha e edukimit dhe kujdesit shëndetësor. Ndërsa për mundësinë e liberalizimit të vizave, pas takimit dhe diskutimeve të Këshillit e Evropës, Kurti u shpreh optimist duke theksuar se Kosova tashmë i ka plotësuar 95 kriteret e përcaktuara. Para 3 muajve janë bërë 4 vjetë prej se Komisioni Evropian për herë të dytë ka rekomanduar heqjen e regjimit vizave për Republikën tonë, për qytetarët tonë, për të jashtuar edhe më tej vlerën Kosovës dhe orientimit të saj, është qeveria jonë e cila ka përmirësuar imazhin e Kosovës. Pra, ata që kanë qenë skeptik, nuk kam se të jenë më skeptik, me qenë se edhe imazhin e Kosovës është përmirësuar dukshëm. Kurti për fund theksoj se kanë filluar përgatitjet për dorëzim të aplikacionit për antarësim në BE. Deputeti i Parlamentit të Serbisë, njëherësh kryetari i Partisë për Veprim Demokratik Shaip Kamberi, kryetari i Komunës së Bujanovsit Nagip Arifi dhe kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar Agmi Mustafa kanë udhëtuar të mërkurën drejt SBE-s. Ende nuk dihet arsyeja e kësaj vizite, por burime jo zyrtare deklarojnë se ata do takohen në Washington me të emruarin special të SBE-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar si dhe me disa zyrtarë të tjerë të Departamentit Amerikan të Shtetit. Rusia ka vazhduar me sulme kundër caqeve civile në Ukrainë përderisa NATO tha se do të fuqizoj edhe më tej mbrojtjen kundër ajrore të Ukrainës me qëllim të ndalimit të valës së bombardimeve ruse.
Autoritetet ukrainase kanë thënë se forcat ruse kanë vazhduar me sulma erore kundër çocëve civile në pjesë ndryshme të vendit. Edhe pse sulmet e fundit nuk ishin aq intensive sa vala e parë, dëme dhe viktima janë raportuar në Mykolaiv dhe Nikopol, ndërsa përveç lagjeve të banuara me civil, Rusia vazhdoi të shënjestron infrastrukturën energjetike të vendit. Edhe pse mbrojtja kundërajrore Ukrainës po arrin të rrëzojë një pjesë të madhe të raketave dhe fluturokeve pa pilot, disa prej tyre ende po arrin të tikalojnë mbrojtjet dhe të godasin çoqet e tyre. Ndërkohë, NATO ka thënë se do t'i dërgojë Ukrainës sisteme të reja të avancuara të mbrojtjes kundërajrore, të cilat do të duhet të ndihmojnë në ndalimin e valës së bombardimeve ruse. Njëkohësisht, nga fronti njoftohet se përkundër sulmeve ruse kundër çoqeve civile në brendinë e vendit, forcat ukrainase janë duke vazhduar të shlirojnë territor në rajonin e Kersonit, duke rimarë kontrollin e së paku 5 vendbanimeve për më pak se 24 orë. Nous sommes dans le Donbass. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK, bashkë me ekipin realizues ju falenderojmë për konë që ndatë me ne. Miru pafshim.